Shentori i ditës. Të ndëruar dëgjues, kemi nisur sërish emisionin ton të sinaksarit ku do të lexojmë jetën e shentorve që ndërohen sot nga kisha jonë shent ortodokse. Me 12 të këti muaj, kujtimi ati tonë është në artho fan rëfyësi, igumeni manastirit të Megalo Agros në Malin Sigriana. Theofani, aty në shënar, lindi në vitin 759, gjatë sundimit të perandorit ikonoklast, Konstantin Kompromini. A i vinte nga një familje fisnike dhe të pasur të Konstantinopojës. Ato edukoja ëma, e cila dhe e fejoj që kur ishte 12 vjeç, me një trashëgimtare të pasur, që e quenin Megalo. Pas 8 vite shfejes, ditën e dasmës, kur ata ishen vetëm në dhomë, Theofani i tregoj se shoqës, se gjithmonë kishte dëshiruar të përqafon të jetën murgërore. Ndaj e bindi atë që të jetonin së bashku si vëlla dhe motër. Ata u angazhuan në këtë betejë të lavdishme, ku ruajtën virgjerin në martesë për 2 vjet, pavarësisht nga presioni i teatit të Megalos, i cili arriti të merrte nga perandori Leon i IV, emërimin e Theofanit si qeveritari Kizikës, me detyrën për të mbikëqyrur ndërtimin e fortesës, duke shpresuar se kjo përgjegjësi do të largonte nga aspiratat asketike, por ndodhi krejt e kundërta, sepse zyrtari i devotshëm e kalon të kohën e lirë duke vizituar asketet e krahinës. Njëri prej tyre, që quhej Grigor, e këshilloi shën Theofanin të vazhdonte të jetonte në këtë mënyrë dhe të komgulte në dëshirën e tij për të mohuar botën. Gjatë një udhëtimi në Konstantinopoj, mori titullin Spatharios, por asgjë nuk mund ta shuante etjen që kishte për perëndin. Menjëherë pas vdekjes së perandorit dhe të vjerit, me lejen e perandoresës regjente Irini, pasi liroi skllëvrit dhe shpërndau pasuritë e tij të pamas, e çoi bashkëshorten e tij në një manastir të arkipelagut të Prinkipëve. Të shoqën nuk e takoi më në këtë jetë, por i shkruante që ta nxiste në detyrat e jetës murgërore. Vetë u bë murg në manastirin e Polikronit, në Malin Sigriana, afër Kizikës. Pastaj kaloi një periudhë të shkurtër në një pronë të familjes, që gjendej në ishullin Kalonimos. Rreth tij u mblodhën kandidat për jetën murgërore, por Theofani refuzoi t'i drejtonte, duke ia besuar drejtimin shpirtëror të vëllazërisë, një murgu me përvojë nga një manastir tjetër, ndërsa vetë qëndroi për afro 6 vjet si eremit aty pranë. Kur igumeni manastirit ndëroi jetë, vëllezërit i kërkuan atij t'i zinte vendin. Me frikën se mos humbiste qetësinë e shenjtë, shenjtori u kthye në Malin Sigriana. Atje mori një tokë që quhej Megalo Argos, ku ngriti një manastir, i cili u bë një nga qendrat më të njohura në atë kohë, i veshur me armatimin e luftëtarëve të Zotit, me kreshëm të matur, që than afshet e mishit, me agripni, që e kthjellon mendjen në mesenatës, dhe me lot që pastrojnë zemrën, ishte për të gjithë një ikone gjallë bindjes së përsosur asketike. Përsëri u mblodhën nxënës dhe u detyrua të merrte drejtimin e tyre shpirtëror. Dinte si të fliste me njerëzit e thjeshtë, por edhe me njerëzit arsimuar, dhe u mësonte me autoritet, por pa imponim, dogmat e shenjta dhe artin e zotërimit të pasioneve. Për të plotësuar përvojën e tij, ndërmori një udhëtim në manastiret e Bitinisë. Përveç detyrave dhe shërbimeve shpirtërore si bari, shkroi një kronografi të gjerë, e cila mbetet ende një nga dokumentet më me vlerë në njohjen e historisë bizantine. Duke u bërë një enë zgjedhur e hirit, mirë priste me dashuri cili ndo që vinte aty. Gjatë një zgjedhje buke, i urdhëroi nxënësit që të shpërndanin të gjitha rezervat e manastirit tek ata që nuk ishin të hanin. Por me hirin e Perëndis, gjithçka zëvendësohej sërish. Në vitin 787, u thirrte merrte pjesë në sinodin e dytë të Nikeas, i cili mbrojti nderimin e ikonave të shenjta. Ai shkoi në këtë sinod i veshur thjesht, si një njeri i varfër,
por i çuditi të gjithë të pranishmit me njojën e thellë të traditës së etërve të shenjtë. Kur u kthye në manastir, u sëmurë rënë nga veshkat, gjë që e detyroi të qëndronte vazhdimisht në shtrat. Në vitin 815, kur perandori jo besimtar Leoni V Armeni rinisi persekutimin kundër ikonave të shenjta, i paralajmëruar për reputacionin që kishte fituar igumeni me Galoagros, e thirrri Theofanin në Konstantinopoj, me preteksin që të lutej në prag të fushatës së tij kundër bullgarëve. Ushtarët që ishin dërguar nga perandori e morën me forcë, pavarësisht nga sëmundja e tij dhe dogjen manastirin. Kur e çuan në Konstantinopoj, Theofani refuzonte të takonte ball për ball perandorin heretik. Kjo e shtoi më tepër zemërimin e tiranit, i cili urdhëroi që shenjtori të burgosej në manastirin e Sergjit dhe Bakut, ku patriarku i arshëm heretik, Leon Gramariani, u përpoq me koqi ta thyente. Shenjtori hodhi poshtë me sukses argumentet e tij. Pas kësaj e mbyllën për 2 vjet në një qeli të errët të pallatit të Lefterit. Pas këtyre, perandori pasi pa qëndrueshmërinë e tij në besim, urdhëroi të internonin në ishullin e Samothrakës. Shenjtori mbjetoi vetëm 3 javë vështirësive të udhëtimit dhe dorëzoi shpirtin e tij në duart e Perëndisë me 12 mars të vitit 817. Varri i tij u kthye më njëherë në vend shërimesh për banorët e ishullit të Samothrakës. Në vitin 822, nxënësit e tij shkuan që të merrnin Lipsanin dhe ta çonin në manastirin e Megaloagros. Shën Theodor Studiti, i cili admironte Shën Theofanin, mbajti me këtë rast një fjalim për nderët e tij. Në të njëjtën ditë, kujtimi i atit tonë të shenjtë Grigori I, papi i Romës, i quajtur Dialogu. Aty i noshenar Grigori lindi në Rom rreth vitit 540, në një familje senatorësh, e cila kishte nxjerr disa papë. Pas përfundimit të shkëlqyer të studimeve, u bë prefekt i qytetit të Romës, por i prirë që në rini në studimin e librave të shenjtë, mendonte se nuk ishte për atë detyrë. Ndaj hoqi dorë pas vdekjes së babait të tij. Pasurinë e pamas që i mbeti e shpërndau, duke ia dhënë manastireve, 6 në Sicili dhe njërit në Rom. Ky i fundit u ngrit mbi pallatin e tij dhe ju dedikua apostullit të shenjtë Andrea, ku hyri dhe vetë si murg i thjesht. I jetoi me vetmohim të plot dhe arriti të bizedonte vazhdimisht dhe në liri të plot me Perëndin dhe të shijonte ëmbëlsinë e soditjes, të cilën e pengojnë shqetësimet e ndryshme të botës. E vetmja pasuri e tij ishte një tas argjendi ku merrte ushqimin. Edhe këtë ja fali një tregtari, të cilit ishte mbytur rania dhe kishte përfunduar në lypës. Që atëherë Grigori ndihej plotësisht i lirë, si përgjigje, Perëndia i dha pushtet të kryente mrekulli. Nuk arriti të përfitonte për shumë kohë paqen e manastirit, sepse sapo u ngrit në pontifikat Papa Pelagji I II, e emëroi apokrisar dhe ngarkoi me detyrë në Konstantinopoj, që të ndikonte të perandori dhe patriarku të interesoheshin për çështjet e Italisë së shtypur nga Lombardët. Grigori qëndroi atje për 6 vjet, duke u bërë shembull me thjeshtësinë dhe virtytet e tij, dhe duke mos pranuar gabimet e patriarkut Eftik. Kur u kthye në Rom, me lipsane të çmuara, shkoi përsëri në manastirin e tij, ku pas pak kohësh u zgjodhi igumen. Të gjithë murgjit e donin dhe shenjtori ndihmonte në çdo nevojë, si shpirtërore dhe materiale, me qëllim që të ruante nga përkujdesjet e tjera, por dinte të ishte i rrept dhe të ruante traditat murgërore. Kështu, ai hodhi në një grumbull mbeturinësh trupin e një murgu të vdekur, i cili mbante fshehur 3 monedha hari, por pastaj kreu për të liturgji për 30 ditë rresht dhe mori nga Perëndia faljen për të. Manastiri Grigorit, falë rreptësisë së tij, u bë një shkollë vërtet shenjtërie, edhe i gjithë populli e konsideronte igumenin si mbrojtësin e tij. Një ditë eksa po kalonte në mes të tregut, ku shiteshin si skllevër fëmijë bjond dhe të bukur, Shën Grigori u prek dhe pyeti se nga vinin këta engjëjt e veshur me trup. Mësoi se vinin nga Anglia,
tokë që ende nuk ishte marrë lajmin e mirë të ungjillit. Shenjtë u riqau dhe nga i qast vendosi të nisej me mision atje bashkë me disa murqët e tjerë. Pasi kishte ecur 3 ditë më këmbë drejt Veriut, e arritën lajmëtare të dërguar nga papa, të cilët e njoftuan se populli kishte ngritur krye dhe kërkonte kthimin e tij. Vitet e mëpashme, shërbeu si sekretari i papa Pelagjit dhe kur ky i fundit ra viktimë një epidemie mortaje në vitin 590, kleri, senati dhe populli e detyruan Grigorin të merrte fronin, pavarësisht nga protestat dhe thirrja që u bë Mavrikut, perandorit të Konstantinopolës. Fatkesisht murtaja po përhapi kudo dhe shenjtori nxiti popullin të pendohej dhe të kuptonte se ky ndeshkim vinte nga qielli për shkak të mëkateve të tyre. Organizoi një procesion të madh nëpër qytet, me në krye një ikon të hylindësës, në të cilën morën pjesë të gjithë murgjit dhe murgeshat. Tregohet se kudo që kalonte ikona e shenjt, pastrohej ajri i ndotur dhe kryeëngjëlli Mikail, i cili u shfaq me shpatë në dorë mbi kështjellën që sot quhet Fortesa e Ëngjëllit të Shenjt, e futi atë në mill. Murtaja ndaloi menjëherë, por Grigori u largua që të shpëtonte nderimeve. U fshen në një shpellë, por një shtyllë ndritshme bëri që ta zbulonin dhe kundër dëshirës e çuan përsëri në Rom, ku u dorëzua papi i Romës me 3 shtator të vitit 590. Për gëzimeve, ai u përgjigjej duke qarë: "Me barën e episkopit, ja ku jam lidhur me botën më ngushtë se kur isha laik." E humba gëzimin e thellë të qetësisime, nga jashtë është lartësim, për brënda është rënje. Kur e përmbusha detyren e përditshme, përpiqesha të kthesha brenda vetes dhe nuk mundesha. Mundimet e zhurmshme dhe të kota me sulmonin. Kisha ishte një fakt në gjendje të mjeruar, e skllëveruar nga herëzit, nga skizmat, nga shtypja barbare, apo nga trazirat e princave të krishterë. Ndërkohë që në Rom, mbretëron të uria, papa organizoi ndarje ushqimesh dhe ndima për të vobektët. Për ditë priste në tryez 12 varfër, të cileve u lanë të duart dhe i quan të veten përgjegjës për ata që vdisin nga uria. Një ditë, një mysafir i 13 u shfaq në tryezën e dashurisë dhe pas pyetjes së papës, i zbuloi se ishte ëngjëll i dërguar nga Perëndia për ta ndihmuar deri në fund të këtij shërbimi. Grigori organizoi jetën në pallatin pontifikal sipas ikonës së manastirit, kujdesej për shërbesat liturgjike dhe tipikonë adhurimit. Nxiste nderimin e lipsaneve të shenjta, organizonte litani të shpeshta, caktoi lutjet dhe leximet që duhet të thueshin gjatë vitit liturgjik dhe riformoi himnimin kishtar. Në të gjitha kishat që varreshin nga Roma, u kujdes për zgjedhjen e rregullt të episkopeve. Shoi Simonin dhe nuk u lejoi episkopeve të qëndronin jashtë diocezave të tyre. Mblodhi sinode lokale me qëllim që të luftonin kundër herezive dhe çrregullimeve morale, dhe pengoi ndërhyrjen e autoriteteve civile në punët e kishës. Përveç se zgjidhi trazirat e brendshme në Itali, i u dësh të bëhej edhe financier, që të shfrytëzonte burimet e kishës, të blinte robërit dhe të bënte lëmosh në dobi të vendeve të shenjta dhe të manastireve në mbar botën e krishterë. I bindur se kisha nuk mund të mbijetoj pa lutjet e murgjive, papa i shenjt favorizoi ndërtimin e shumë manastireve dhe drejtimin e tyre si pas traditave të etërve të shenjt, kryesisht Shën Benediktit të Norqjas. I ndriçuar në mendje dhe realisht për shenjat e kohëve, duke ruajtur marrëdhëniet e mira me Konstantinopolën dhe me mikun e tij, Perandor Mavrikun, Shën Grigori i kushtoi vëmendje të madhe kthimit dhe edukimit moral të kombeve barbar, që ishin pushtuar pothuajse mbar Evropën perëndimore. Skllëverit anglosakson, që i kishte parë në tregun e Romës, kishin lënë gjurmë të thella tek ai. Prandaj sapo mundi, në vitin 596, dërgoi me mision në Angli 40 murgj të drejtuar nga Shën Agustini, igumen i manastirit të Shën Andreas, dhe u ofroi gjithë mbështetjen e tij tyre apostujve të rinj. Kur mësoi për sukseset e para të hierapostollimit të tyre, shkroi me entuziazëm për të shpallur të gjithë perandorinë kthimin e një populli të ri. Korrespondenca e gjerë që është ruajtur dëshmon qartë për kujdesin e këtij bariu të mirë, jo vetëm ndaj çështjes së kishës, por edhe për delen më të vogël shpirtërore. Shkroi gjithashtu edhe librin Mrekullitë e Etërve të Italisë, që njihet më tepër me emrin Dialog, në të cilin tregon formën e bisedave me diakun e tij Petron, luftrat asketike dhe mrekullitë e etërve
që jetuan në kohën e tij në zonat afër Romës. Ngjarjet e mëdha shpirtërore që i kishte grumulluar për dobi shpirtërore të murgjve të Shën Andreas, i përdori për të treguar se është i njëjti shpirt i shenjtë që vepron për të kryer mrekulli në kohën e tij, si dhe në ato të apostujve, dhe si rrjedhim është e mundur në çdo kohë të arrijet bashkimi me Perëndin. Çdo tregim e mbyll me një mësim doktrinal ose moral, sidomos në librin e katërt, i cili i kushtohet jetës së shpirtërave pas vdekjes dhe ndikimit të lutjeve të kishës për prerjen e tyre. Djaku Petro, sekretari dhe besniku i tij, thoshte se e kishte parë shpesh shpirtin e shenjtë të shfaqur në formën e një pëllumbi të bardhë, për t'i diktuar në vesh papës mësimit të tij qiellore. Edhe Shën Grigori Refente si ndodhte shpesh që nga brenda të dëgjonte shpirtin e shenjtë, t'i diktonte interpretimet e shkrimit të shenjtë, të cilët nuk i kishte menduar kurrë. Shën Grigori e kreu kështu misionin e tij për 40 vjet, gjithmonë duke qarë për privimin nga përparësitë e jetës soditëse. Vuante shumë nga prishja rregullit dhe rënja e moralit në kishë pas invazioneve barbare, si dhe nga sëmundjet e tij që e sulmonin her pas here. Për 2 vjet, me zorun ngrit për liturgjinë e kremteve të mëdha. Nga Perëndia e kërkonte vetëm këtë ngushëllim, prerjen e përjetshme. Dhe kjo i ulla me 12 mars të vitit 604. Duke u nisur për në banesën e shenjtorëve, lasi trashëgimi, shkrime dhe mësime, të cilat i përgatitën kishës një të ardhme të ndritur në perëndimin barbar, i cili dal nga dal u kthye në krishterim. Në të njëjtën ditë është dhe kujtimi i atit onoshenar dhe hymbajtës Simeoni, theologu i ri. Kujtimi 9 martireve të shenjtë që mbaruan të djegur në zjarr. Kujtimi të drejtit fines, që fjeti në paqe. Kujtimi o shenarit Nikodhimi Mamolas në Kalabri. Në të njëjtën ditë, kujtimi i atit onoshenar Pavli, episkopi Leonit në Britani. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin.
ndoqët shenjtorin e ditës.